Έσω βρήκαν πως θέλει το όλο να πρέπει ότι... Νομπόρει μπάτσε το πείς. Oh, ato ditë të bukura, e Samuel Beckett është premiera që do të ngjitet në skenën e teatrit Metropol me regjin nga Arben Kumbaro. Pas periudhës së vështirë për shkak të pandemisë, regjizori ndjen nevojën e vënies në skenë të kësaj drame kaq universale. Në momentin kur ne përjetonim pandeminë, më thënë, unë më shkoj mendja që të bëj këtë pjesë duke u marrë me veten pafund në bibliotekën time, atë duke qenë krejtësisht izoluar nga bota, si të gjithë qytetarët. Dhe ky ishte momenti që në ato ditë të zymta ti thoje, a i kam ndëruar unë ditë të bukura, apo i kam jetuar unë ditë të bukura. Dhe kjo është dilema dhe sfida dhe pjesës. Vepra, e cilësuar një nga më të njohurat në teatrin modern botëror, do të interpretohet nga mjeshtrja e madhe e skenës Yulka Mujo. Kjo është një pjesë ku i thuret hymn dashurisë për jetën. Me të gjitha të priturat, papriturat, me gjitha zhgënjimet, me gjitha dramat, dhimbjet, vuajtjet dhe gëzimet e vogla që ka njëri unje, sepse lumturia bëhet nga pikatoret vogla. Shfaqja vjen e shoqëruar dhe nga interpretimi aktorit të mirënjohur, Sokol Angjeli, i cili në përmjet rolit të ti kërkon të përcjell shpresë për mes fjales dhe këngës. Të dy personajet tani në moshën e tretë për ka shumë, por edhe në këtë kohë ka gëzime. Kjo shpresë për gëzime më shumë, për të dhënë diçka më shumë, për të transmituar diçka më shumë njerëzve të cilët i rrisim, i do t'i lëmë pas në këtë botë, t'jep një energji të cilën vazhdimisht ne duhet ta kemi. Kjo dramë që sjell tek spektatori një larmishmëri emocionesh, të qarën, të qeshurën, ankthin dhe të papriturën, do të shfaqet nga data 8 deri më datë 31 tetor. A nuk të duket aty kështu?